Lëvizja Bashk është në mbështetjet pensionistëve dhe të drejtave tyre për një jetë me dinjitet. Ne mendojmë se pensionistët duhet ta marrin pas kontributin që kanë dhënë për ndërtimin e këtij vendi. Ata madje kanë sakrifikuar edhe shëndetin e tyre. Da është e rëndësishme që ky kontribut t'ju kthehet pas me pensione dinjitoze dhe shërbim shëndetësor të përshtatshëm. Qeveria e Diramës në 11 vite në pushtet nuk i ka rritur në asnjë moment pensionet, por vetëm i ka indeksuar ato dhe nuk ka ndikuar as pak në rritjen e standardit të jetës së tyre. Ndaj, ajo që duhet bëjë qeveria dhe gjithë deputetët të cilët ndodhen në parlament është të marrin fillimisht në shqyrtim projekt ligjin për miratimin e minimumit jetik. Pra ka një projekt ligji i cili është dorëzuar në parlament dhe është firmosur nga 21.000 qytetarë. Pse është i rëndësishëm miratimi i minimumit jetik? Është i rëndësishëm sepse vendos kufirin e poshtëm të gjitha pagesave sociale, përfshirë këtu dhe pensionet. Pra, nuk mund të ketë asnjë pagesë sociale dhe asnjë pension në standardin e minimumit jetik. Ndaj, është një hap që cili duhet kërket vëmendjen e qeverisë dhe të shqyrtohet në parlament dhe pa dyshim që të garantohet gjithë qytetarëve. Ne si Lëvizje Bashk po ashtu i bëjmë thirrje çdo qytetari, duke ndjerë edhe si thuash brengë morale ndaj detyrimeve që kemi ndaj pensionistëve për të marrë pjesë në këtë protestë. Por nga ana tjetër i bëjmë thirrje dhe gjithë qytetarëve, të gjitha atyre të cilët kanë dalë në pension. Është koha të veprojnë dhe kërkojnë drejtat e mohuara. Bashkarisht mund të marrin pas ato çfarë i takon shoqërisë. Pra, të ketë dinjitet për pensionistin, dinjitet për atë i cili merr një kemp, dinjitet për gjithë ne që nesër do të jemi në pension, por edhe dinjitet për prindërit tan, për gjyshërit tan, të cilët kanë punuar dhe sot gjenden në kushte të cilat nuk i ndihmojnë ata të kenë një pleqëri të mbar. Ndaj nesër u bëjmë thirrjet, jeni para kryeministrisë në orën 10 për protestuar bashkarisht për këto të drejta të munguara. Faleminderit.